në living roomin e Vision Plus me Zonja sot bisedojmë për ditën më me fat, për muajin më me fat për të sjellë në jetë një fëmijë. Dhe ka një muaj të tillë, ka një datë të tillë që në fund të takimit të sotëm do ta themi për të gjitha ju nëna supersticioze dhe që po planifikoni, po konceptoni një shtatzani. Na është bashkuar edhe një tjetër mikesh në këtë panel. Profesioni i saj është police. Ajo është një nënë e dy vajzave, 4 vjeç dhe 2 vjeç. Është një super mama e cila jo vetëm ka treguar dhe rrëfyer në blogun e saj eksperiencat dhe vështirësitë, por ka ndihmuar edhe shumë nëna të reja, duke u bashkuar zërat e tyre dhe duke ndar eksperienca për të lehtësuar sa do pak jo vetëm periudhën e shtatzanisë, por edhe për rritjen e fëmijëve me dilemat e shumta që na shoqërojnë të gjithave ne. Do të na zbulojë nëse ka marr lapse letër për të llogaritur shtatzani dhe lindjen e vajzave të saj, Xheklina Bylybashi. Xhek, mirë se vjen. Mirësevgjeta, Gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi. Gjithashtu. E bekuar me dy vajza. Me dy vajza, Nevina dhe Majen. Nevina është vajza e madhe. Nevina është vajza e madhe, mërkulli nga Zoti. Po. Maja po ashtu, por ndryshe nga Nevina, përdorën pak lapsin dhe letën. Në shtatzanin e dytë, po. Duke qenë se Nevinën e linda në gusht dhe duke qenë se një nga njerëzit më ndikues në jetën time që ka qenë tezja ime, ka qenë shenja e Luanit dhe ka qenë e ditë lindjes së gushtit. Unë bërë ato për llogaritjet e mia dhe vendosa që të planifikoj një shtatzani të dytë, duke shpresuar se do të ishte vajzë, edhe dëshirat ishin aq të forta saqë unë i manifestova Liza. Dhe me ligjin e tërheqjes të cilit i besoj shumë, edhe me besimin në Zot, erdhi në jetë Maja. Ti kesh me jetë vajzat, edhe qofshin të bekuara përgjithmonë. Faleminderit. Pra, ka bërë llogari, ka bërë llogari. Po edhe i kam dalë ato llogari. Se tani kërkojmë ndihmë nga mjeku, të plotësonte dëshirën e vet. Dhe të gjitha këto u organizuan, e dërguan telegramin univers dhe ja solli atë peshqesh. Dhe ka dy vajza Luani, të shenjës së Luanit, apo jo? Në fakt, Maja doli virgjëresh. Virgjëresh? Jo gjithmonë e ka planin më të mirë. Jo, mos e ngatro, mos e ngatro. Gjithatë. Mos e ngatro. Edhe planifikimi. Ajo mund të jetë ndodhur. Është virgjëresh, po shenja zodiakale, apo jo? Po, shenja zodiakale, por ka lindur në burg. Po, horoskopin ka lindur. Po mund të jetë Luani. Tani të them dhe një kuriozitet. Po, si brenda fare ovulacionit. Të dyja vajzat, doktoresha, dëgjoj pak me vëmendje se është një bisedë kaq interesante mes të dyjave. Do dalin të dyja vajzat Luani nga kjo bisedë, shohun. Jo, të dyja vajzat si rall herë ndodh, unë uroj që të ketë dhe raste të tjera. Kanë lindur në të njëjtën orë, në të njëjtin minutë. Nevina në 12:10 të ditës, të mesditës, ndërsa Maja në 12:10, lindje natyrale të dyja, në 12:10 të pas mesnatës. Data 18 gusht dhe 29 gusht. Po. Se një të gjithë. 18 gusht. 18 gusht dhe 29 gusht. Ditlinja e Nevinës, 18 gusht. E vajzave. 2020. Okej, 18-a. Tani unë duhet të shkruaj të shikoj. E të shkruaj shkruaj këtu lëre. Do të shkruash aty apo të shkruaj unë se kemi marrë edhe një tabelë që na ndihmon apo do ta lëm ekskluzivisht për të dhënë datat më me fat. Do bën shumë punëtore një. Janë që tani. Futin informatik. Janë shumë të zonja për informatik dhe koha po vjen jemi në epokën e ujorit, janë shumë të zotë për këtë gjë. Viti? 2020. 2020. Kanë këto zero dhe kesh kujdes në shqimet e tyre, të evitojnë ca bruma, do të përqej jashtë mas e sporti. Atër po nëzjerë numrin e nënta, do kënë gjërat të privilegjura, mos im so keq. E kupton do t'i kënë gjërat gati, t'i kënë kujdes, po mos t'i kënë të privilegjura, janë shumë inteligente. Jashtë masë inteligente, te përpuntore, ku ke futur këtu tani, 82, 10, 1, 2, 3. Atere, të dyja këto, kjo person, Nevina, që ditërisht, ka numrin e Jupiterit, të bëhet energjike, e fort, e zonja, adapte. Si mami. Adapte. E kupton? Si Gjeki. Te për inteligente, do ketë benefite më tepër nga ty, që mund t'i fitoj më kollaj në jetën e vetë. E kupton? Mund t'jetë në informatik, mund t'jetë juriste, mund t'jetë gazetare, mund t'jetë bla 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 bla. Prezentuse. O, sa bukur e përfitizove profesionin e prezentuese. Nuk e bën dot. Ajo mund të jetë shumë inteligjente, por më tepër janë sportiv këta tipa. Ky është një kuriozitet shumë i bukur. Në fushën e numerologjisë, 29 ti? I teti. I teti, prapë, se në gusht tam, Liza. Maja u planifikua për në gusht. Viti? 2022. Nga 2022. 2 vite më vonë. 2022. Atere. Të dyja do kënë që kundërshtime me njëra tjetërën.
Numri 29 në të gjithë fëmijët e kësaj bote dhe të gjithë njerëzit e kësaj bote dhe çfarë do lloj muaji janë njerëzit më me fat. Një moment këtu, se duhet të japim pak vëmendje këtij çasti. Pra, të gjithë të lindurit në datën 29 të çdo muaji, nga janari deri në dhjetor, janë njerëz me fat. Po pse 29-ta? Edhe humba për 4 ditë se kam lindë në 25. Vazhdojmë. 29-ta ka dyshin që është i hënës që cilë romanticitet edhe ardhjen tënde në këtë botë. Po dyshin e ka 21, 22, 23. Oj, tani, për që më dhëtë e ka këtu, se... po plasim tute dyshi tani. Dakor. Kështë e shëqyrur me 9-të, me numrin e fundit, me numrin e thortë inteligencës dhe numri fundit. Në kuptonin që është një numër adap, një numër në izotin, një numër që i përfshin të tëra, ishë numri. Pra është numri 29, apo kur mblidhet numri 29, që është 11. Kur mblidhet në fund. Dhe në delin 11. 11 që e numra universal. Po? Janë master numra. 29, nëzirë 11. 11, 22, janë numra master. Numra hynor. Atër e zgjeruan pak, të gjithë të lindurit në datën 11 të çdo muaj, 22 të çdo muaj dhe 29 të çdo muaj janë me shumë fat. Po, kemi dhe tjetërën. 11-at mund të merren me yjet, mund të jenë shkencëtar, mund të jenë tjetër. 22-shi janë shumë materialiste, merren me tokat, me ndërtimet, me rrrr ka gjëra. Kanë sukses. Po ka sukses patjetër. 22-shi ka sukses me tokat, me ndërtimet, me materialet. Atëherë kemi datën 11. Kjo është 29-ti? Po. Ja ku e ke. Atëherë. Po pra, prandaj. Një sekond. Çfarë na të tresha? Po 11 Oliza o përpoqja të bëj, po nuk. Jo pik. A pik. Atëre, nuk quhet kjo se nuk e kam shkruar si që duhet. Kemi 11, pik, 22, po, pik, pik, po, dhe 20, e 9, e 9, pik e fort. To janë numra 11 dhe 22-shi quhet numra master, janë numra ynor. 29-ta është numër fati, po, dhe numri 11 zakonisht nuk mblidhet. As 22-shi nuk mblidhet. Për disa janë hynor dhe master s'kan si mblidhen. Këta flasin në vetë vete. Individat që lindin në 11, një, se janë të nëndorit, apo jonë. Dhe individat që vinë nga 29-ta, këta janë elementa shumë inteligent. Këta duhet mere me shkencën, më shumë. Mund t'jende sportista shumë të mirë, po janë shumë më lartë. Shpesh e rëta nevrikosen me njerëzit, gjatë bisedave, sepse nuk i kupton mirë. Duan dhe të spjegohen, këta duan shumë në trenim, duan futur në përshkolla, dhe më thonë, duhet jenë gjithë njën, duhet jenë shumë në kujdes. Pra, njerëzit që janë përbalë nuk i kuptojnë, duke qenë shumë inteligent të persona. Nuk i kuptojnë, pikër i qenë shumë inteligent. Doktoresh, ati nuk jeshtë në dakord me këto gjëra më duket. Po i të gjoj. Me kuriozitet. Ne jemi ka më tjetë. Dhe unë besoj që gjithë njerëzit janë me fatë. Po të kërkosh fatë dhe ta bësh me fatë. Të gjithë janë me fatë. Êshtë kështu. A ishë një fatë? Djalit ja bën fatin, a i do të bëj vetë fatin e vetë. Po këta e numër master, këta e numër dhe veçanë. Normalja. Dhe këj numër, se zbënë një dhe kjo goca, duhet të qoj gocën e saj, të merët me diçka me shkencëm. A i që ka linë datë 22, ka aftësirat janë zakonshme me materjen. Le të merët me ndërtim, le të merët me marje dhënje. Po? Të ndryshme, më kupton, se është shumë i lidhur me materialin. Biznesmen. Ose një biznesmen, bravo. Kurse 11 është lart. Shikoni yjet. Klaudia, do të më thuash datat e lindjes së djemve të tu, vetëm datën, fillimin, se e kuptova që nuk... 17. 17, që është numri 8. Po. 16. 16. 26. Dhe 26. Dhe 26 është numri 7 edhe numri 8. Ndërko po shohim në foto, çunat e Klaudias. Po sa të bukur janë. Këtë dy i ka persona dhe më të 26-ën dhe 17-ën i ka 8. Po. Do jenë ndjemë shumë punëtor, shumë të zotë, më kupton? Dhe mund të meren me informatikën, mund të meren, mund të bëhen juristë, se do kënë blan blan shumë të steksuar. Por, nëse kanë blan blan, mund të bëhen edhe moderator, thamë. Pesë i madhi. Më kupton, kanë shumë aftësirat më daja, më kupton? 16-a që ka 7-ën do t'i pëlqej udhëtimet, do bredi shumë dhe shumë mister. Me të do t'jetë shumë i kujdeshme. Këta dy të tjere do e asilin informacionet mamas, kurse aji do t'i mbaj në vetë vete. E kupton? Po, do t'i mbaj në vetë vete, nuk dhe t'i tregoj. Kjo të pari. Në fakt është natyre tjilë. Ua, vërtet, u përshik Klaudia në bisedë. Klaudia, ti e shumë e kujdeshme, të përdojnë taktikën tënde, si ta bësh të njeri që të flasi,
Se këto e brënda në vetë vete vuajnë. E di. Doktoresha, më duket se ke gjetë një pyetje tani. Ti duhet isha e këta zbërthesh këtë njeri. Se janë e mister. Te kjo gjë jam dakord. Po më shëndet, doktoresha, fëmijët që vinë në verë me ata që lindin në dimër. Shiko tash. Jo, këtu e kemi një përgjigje. Po, do të them një përgjigje. Nëna ka qasje tjetër në dimër, qasje tjetër në verë. Pra nëse do të ishte fëmia kaq i vogël në dimër, Claudia me siguri nuk do të vinte në këtë studio me bebushin 10 ditë, apo jo? Një fëmijë që rritet në brenda në uterus, brenda në mitër, nuk ka as dimër as verë ai. Ai është një fëmijë që rritet dhe në tonë në barkun e nënës. Po, po, ka nëna, dimër edhe verë. Kondicionet, kushtet janë të nënës. Të nënës, pikërisht. Nëna në verë, Claudia duhet të pinte më shumë ujë. Dhe kam tjerë. Duhet, pa tjetër, duhet të mos bënd të ecje të gjata në vapë, duhet të vishesh e lirëshëm vetëm me pambuk. Pa. Të gjitha këto janë kushte që ndimojnë në rritjen e bebit. Në dimër, në qofë se ka pasur, prap ka pasur fëmijë dimri. Po ka patur. Në ndonjë dietor. Gjëngjet janë pak më pakta, qëndrimi ngrohtë, pranzjarrit, daljet do të jenë edhe ecje, ecje jaket, nëse në veri bën në mëngjes herët, ndërsa në dimër mund të dalësh edhe në orën 12 kur fillon dielli. Pra ndryshimet janë të organizmit të nënës, po fëmijët lindin njësoj si në dimër dhe në verë. Po sëmuren pak më shumë fëmijët që lindin në dimër? Fare nuk sëmuren. Vërtet? Fare nuk sëmuren. Ato marrin nga imuniteti nënës dhe nuk sëmuren asnjëherë. Bile, un kam një eksperiencë të një pitim. I vogël, ai ka lindur në nëntor. Me 7 nëntor, Amos e përshëndes, nëna më përshëndet një çik, tha. E përshëndesim të gjithë bashkë, Amosin. Bëj shumë të fala, tha atyre tetave. Faleminderit shumë. Më thotë, të fala bëj edhe ti. Që të vogël, e do të dëgjoj, që të vogël, neve e nxirnim ke liqeni. Po. E mbështillnim me batanie, pse të mos merrte ajrin? Nuk u ftof, nuk u sëmura asnjëherë. Këtë drejt, po jo të gjitha nënat e përjetojnë njësoj. Dhe nënat e dimrit e kanë pak më të vështirë që t'i ekspozojnë fëmijët, doktoresha, kushtet në shtëpi. Fëmijët që kanë lindur në verë, kanë më praktike, ju vjen më mbar t'i nxjerrin fëmijët që lindin në pranverë dhe në verë. Kurse vera është më e vapshme. E po dolet e pranvera pra. Prapë thash. Pranvera është stina më e mirë për të lindur fëmijë. Patjetër për të lindur fëmijë, sepse edhe ke thënë dyer deri tani. E kam thënë dhe them pra. Lindja në pranverë bën që edhe ti të jesh shumë e këndshme vet dhe shëtitjet me fëmijën ti bësh në një temperaturë 40 gradë. Si në dimër ashtu dhe në verë. Unë kam fëmijët e dimrit janë më të ndryshuar. Janë më të fortë të dimrit? Po. Me çfarë lidh këtë, Liza? Me kon. Me kon, me sto. Pra, fëmijët që lindin në dimër janë më të fortë. Sigurisht janë më të fortë, në jetë janë më të fortë. Ka ndonjë bazë shkencore? Fëmijët e Marsit dhe të pranverës janë të gjithë alergjik. Ka alergjia më njëherë. Fëmijët e dimrit nuk janë alergjik. Po i ketë tërë sportista, i ketë tërë artista, i ketë tërë zonë. Ke shumë të drejtë, po kjo varet nga kushtet e nënës edhe nga kushtet. Nuk mund të thua që janë alergjik. Absolutisht. Po probabiliteti ndoshta është pak më i lartë, me qënë se është edhe periuda klima ka të bëjë shumë alergjive. Ka të bëjë shumë. Edhe s'ka lidhje fare. Qofse ka plot fëmijë që kanë lindur pranverë dhe nuk kanë pasur alergji. Kjo nuk do thotë. Nuk do thotë asnjë. A ka një orë më me fat, Liza? Varet ajo tani, nuk mund të përcaktojmë dot ora. Nuk mund të përcaktojmë orën, mund të përcaktojmë ditën, mund të përcaktojmë një ditë nga e hëna në të diel. Mund ta përcaktojmë këtë. Cila është dita më e fat? Në qëse duham të bëhet i fort, i fuqishëm, mund të javim të enten. Të enten. Ose të mërkurë në darë, duke u gëdhira entja. Po? Se gjithë jem marrin nga gjysma, si që me shënjat zodiakale gjysma, ashtu si merë dita me natën gjysma, ashtu do marrë dhe nata me ditën. Pra, po njën gjithë një gjysma. Nëse duham të kemi një fëmi të fort, zgjedhim ditën e Marta. E Marta dhe entja. E entja. Po. Për lindjet me Cezar. Po, ose kur lindi në këto ditë, e dim që kemi lindur një fëmijë të fortë. Atëre. Jo vetëm me planifikim, por kur lind në këtë ditë. Nëse është dash. Po. Dhe lind në datën 3 për shembull. Po. Se është Mars. A këto duhet i mbajmë shënim. Atëre. Ky njeri është shumë me fat. Këto janë fatet. Ta i veçan, 15 për lindje. Fatin tani, Liza, më thuaj. Prit, flasim për muaj tani. 3 Mars, më the? Atëre, në qofë se është Mars, dhe ky person lind në 3. Aha. Vazhdo, pik. Po, 3 mars. Po. Okej. 12 mars. 12 mars. Baras. E kërtova. Bëj baras, mos bëj mars.
Kë del 3, 12-ta del 3. Po, këtu kemi 3-shin sërish, do me thënë, është numri 3. Se mblidhen numrat 2, mblidhen... Kush del tjetër tani? 3? 30-ta. 30-ta. Po. O 30-ta ka dhe një diçka tjetër. Qfar, nuk është kaq me fat. Ka këtë zeron, e cila t'i jep shëndet të plot, të bën trup mesatar. Po. Po t'i jep të plot, buçko, mund t'jetë një mundës, apo mund t'jetë një boksier shumë i mirë. Mund t'jetë një sportist shumë i zoti, shumë i fort, por shumë energjik. Shumë energjik. Po. Dhe këtu janë fatet në Mars. Dhe me radhë tani të gjithë muajit, mund t'jap dhe të gjitha muajit, po po t'jap këto. Doktoresha, mos më thuaj që ke ditën e lindjes 3 Mars. Edhe për shkojës. 17 Mars. 17 numri 8. 8 ndaj do të lëvizje. Aha, aha. Këtonë është shumë energjike, ka energji pa fund, po dhe bla bla pa fund. I ka teta këto. I kam. E kuptova. Po, i ka teta, si numër. Do të veçojmë për të lindurit e shenjës demit një datë? A të kemi një numër suksesi shumë të bukur, të demi, po. Që kemi të bëjmë me 4-ën, 22-shin, aha. Ka 5-ën, më kupton? Atëre, 4 prill. 4 prill, aha. 5, 5, edhe 5-a? 5, okay. Po. Dhe këto janë shumë numrat të bukra për... Për demin. Si pas doktoreshës, të gjithë fëmijët janë me faqë. Pa tjetër. Fëmijët e verës janë më të bukur, apo jo? Si kur e thatë të? Jo, si kur e thatë? Jo, e thatë doktoresha, që fëmijët e verës janë pak më të bukur se fëmijët e dimrit. E verës dhe të dimrit janë të gjithë shumë të bukur. E thashë kështë. Po e pranojmë, dakord. Ndërsa... Kalojmë këtë nga fati. Si pas Lizës, të lindurit në datën 11, 22 dhe 29, janë shumë me fat. Të gjdo muaj, janë shumë me fat. Po, ata që duen të bëjnë para, të lindit të data 22. Ata që duen të bëjnë shkencëtar dhe të bëjnë artista, të bëjnë të 29 dhe 11, që atë themun me? Jo, doni lek të 22, doni lek të 10. Shumë nga ke të reguar dhe nga ke thënë. Doni lek të 30. Bruni Arove të shkruar 15 korikun, dita më me fat e gjithë fëmijë. Tani, jo, unë duhet të ambyllim në këtë mënyrë, sepse është diçka shumë e rëndësishme, kemi një datë dhe ajo është, në qoftë se keni vështirësi për të konceptuar një shtatzani, dita më me fatë është 15 korrik për të konceptuar shtatzanin. Këtë e thot astrologe, numerologe Liza Gjika, si numri më me fatë në të gjithë vitin, 15 korrik. Dhe është që ditrisht, edhe pa pasur ti plan, ajo ditë është dita e fatit të ngjizesh një fëmijë. I vëm pikën këtu? Pa pa. Dakord. Ju falenderoj shumë, zonja, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë për eksperiencat që ndatë edhe që ishit pjesë e kësaj bisede shumë sportive. Faleminderit të. E shijuat? E shijuat. Shumë bukur ishte, faleminderit shumë. Claudia, faleminderit shumë. A zbukuroj dhe këj bebi, bëllë. A, vërtet. Mashallah, se që nga e dhe shumë urt. Mos të morë mësyshme, se e kemi të dua sët në njërë. Po ndeni në natën pa gjumë. Merë telefon. E kemi fajne, e kemi fajne. Faleminderit shumë. Do të mësoj dhe si të pushosh. Do të shkojmë në një hapësirë publicitarë, një këte emisërish në Living Room-in e Vision Plus. Se ka metoda si të pushojt, po të pagon e qanë të si. Po, pa gjumë. Po, jam e të tani, kur të një qanë fort, e kam parë disa syresh. Pa, ha. Do vesh në shpi, merë një shkrepse, dhe një finxan me daj. Jo, jo, jo.